është shumë të mirë, është shumë depërtues. Domethënë, kemi një ekip që premton edhe Super League, kemi ekipin cilësor, nëse kësaj i shtojmë një udhëheqësi shumë kompakte, një udhëheqësi që është vazhdimisht pranë lojtarëve, nuk kemi asnjë borxh, çdo gjë është pagu me kohë, të gjitha pagat janë marrë me kohë. Domethënë, çdo gjë funksionon si është më së miri dhe kjo është ajo që premton Superligën. Për ndryshe, po them, kemi tifozërinë jashtëzakonisht të mirë, kemi Trenerin. Tifozat më të mirë. Trenerin më të mirë. Trenerin më të mirë. Jo, jo. Pro dy herë ke lujt, dy herë ke lujt për ligës parë në finale të kupës. Një herë me Ferizaj, një herë me Kekun. Ja, nuk jam, nuk kemi. Tash dyja, a, jo, Jo, e ka fitu me Kekun. 3-1 me Kekun ka fitu. Ferizaj në penallti. Profa qetësi para stuhisë, qatë ndeshje ka, besoj që shumë. Jo, duhet me qenë, ti ke shumë real në vlerësim dallimin mes Superligës edhe Ligës parë, unë duhet me qenë real, kush e ka pa ndeshjen e parë, e ka pa dallimin, dhe neve në kampionat i kemi forcat kryesore. Profa, ata e kena punu bashkë. Kemi punu bashkë, po sigurisht. Po. Edhe kjo është ajo. E thash, shqiponjat e zeza tifoz më të mirë në ligë, më të edukum më të mirë në ligë, prof, s'pajtona, pa gjithë më të mirë. Tash ti edhe armagjikët janë, po, jo, vërtet janë të zëshëm edhe janë kreativ me slogane edhe arpagjikët. Edhe tifozërit i kemi shumë të mirë në nivel Kosovës edhe Prof në rast ma shumë po ka tifozërinë ligë parë se Super Ligë. Po, ma shumë kemi tifoz në ligën e parë se Super Ligë. Ato që folën për Suharekën, tani kur e këshyn ligën e parë e ki Lirin, Vllaznimin, Trepçën, do të thonë Po se kanë këtu se kanë dyshin e Blendit. Parët. Po, se kanë po. Se kanë dyshin. Jo kryin as dyshi punë. E, A, qaj dyshi za punë. Prof, në rast se inkuadron Superliga, do të jesh pjesë e Drenicës së stinorin e ardhshëm? A varet krejtësisht prej situatave jo, tjera? Jo, angazhimin tim, unë tash jam kthy edhe.